Ajo vetëm ka kanistë zbatohet. Ne jemi në komunikim përditshëm në marrjen e punëtorëve, në do të thënë planin financiar që ne kanë prezantuar, por marrveshja, do të thënë parimore është që nga 1 janari 2024, ata edhe teknikisht, do të thënë të nisin me punë si biznes si kompanjere.